nga më gjerësisht, së pari do të ndalemi tek provimet e maturës shtetërore. Sot në fakt zhvillohet provimi i parë i maturës shtetërore, është ai i gjuhës suaj dhe në total janë rreth 30.000 maturantë, pra që i nënshtrohen në këtij testimi. Do të kemi në konkim drejtë për drejtë kolegen Enxhi Musaj, e cila është vendosur në gjimnazin Sami Frashëri këtu në kryeqytet. Enxhi, mirëmëngjesit, përshëndes, pak a shumë çfarë situatë ka, cila është atmosfera dhe detajet e testit të parë të provimeve të maturës shtetërore. Të përshëndes, Sandi, si fillim ju urojmë suksese të gjithë maturantëve të Shqipërisë që sot kanë provimin e parë atë të gjuhës huaj ku do të testojnë njohuritë e marra gjatë këtyre 3 viteve. Në gjimnazin Sami Frashëri kanë bërritur në ambientet të shkollës edhe maturantët të cilët i do t'i nënshtrohen gjatë ditës së sot me këtij provimi pranë këtij institucioni arsimor. Le të themi që janë shumica me atë ankthin dhe stresin se si do të mund të dalin në fund të provimit të lumtur apo të mërzitur për ndonjë pyetje të cilën nuk kanë qenë shumë të sigurt në kryerjen e provimit. Janë mbi 30.000 maturantë që në gjithë Shqipërinë do të testohen në lëndën e gjuhës apo mjediste shkollore që janë përdorur pikërisht për zhvillimin e këtyre provimeve të maturës shtetërore. Kujtojmë që një nga risit e maturës 2023 është padyshim vendosja e nxënësve apo zhvillimi i këtyre provimeve në ambiente të mëdha të cilat do të monitorohen me kamera. Janë kryesisht palestrat e shkollave, korridoret apo dhe I cili është mjaft i rëndësishëm. Po, e ngjë, mund vjosë, pa të shkullë shumë vogël, mund vjosë, lutem. Për të vjuar këtë provim i cili është shumë i rëndësishëm, ndërkohë që për shkak të mangësive të këtyre ambienteve të mëdha ku mund të realizohen provimet e maturës shtetërore, disa shkolla, siç është shkolla për shembull e Petroninit, nuk do t'i zhvillojnë provimet maturantët e asaj shkolle në shkollën përkatëse ku kanë mësuar 3 vite, por tek shkolla Bashkim Fino. Pra, le të themi, do të ketë mjedise të posaçme në dispozicion të maturantëve, mjedise të mëdha të zhguara me kamera ku maturantët do të testohen në njohuritë e tyre. Sigurisht ne kemi pyetur disa prej maturantëve të gjimnazit Sami Frashëri, të cilët në prononcimin e tyre pak përpara provimit, sepse provimi fillon në orën 10 dhe zgjat deri në orën 12:30, thonë që sa më shumë njerëzit na thonë suksese, aq më shumë shtohet dhe stresi. Por se si do të vijojë ky proces, ne do të ndjekim në vazhdimësi dhe shpresojmë që i gjithë procesit të jeti regu dhe pa problematika. Janë 7.000 mësues që do t'jen administrues të këtyre provimave. Për e njëtë dhe diçka shumë shkurt, nuk besoj se sot do të testohen vetëm për anglisht. Ka dhe gjutuaja tjera që maturantët do të testohen njërit e tyre dhe në total sa provime ka matura shtetërore e kush është i radhës? Po, pa tjetër, sot një sezoni i provimeve të maturës shtetërore, është i gjuhës së huaj, ashtu si që theksuam, pasohet me provimin e gjullje tërsis, i cili është më datën 7 qërshor, më 13 qërshor maturantët testohen në provimin e matematikës dhe më 19 qërshor përmbyllin ciklin e provimeve të maturës shtetërore dhe maturantët testohen në lëndën me zjedhje. Janë këto të gjitha provime në total, theksojme dhe njëherë, që risi për maturantët të cilët do të zgjedhin degën e mjekësisë është edhe provimi i informatizuar pikërisht në degën që në lëndët kryesore ku maturantët që do të zgjedhin mjekësinë do të testohen, pra në lëndën biologji, kimi dhe fizik. Faleminderit Enxhi. Krahas këtyre provimeve. Faleminderit Enxhi.